as në fondet kryesore që shkojnë sektorët kryesor, aq më shumë për sektorët që sot kanë nevojë dhe mbështetje për shtresat sociale. Sot konsumatorët shqiptar mund të kishin përfituar edhe nga ulja e çmimeve nëse do reflektoj ulja kursit këmbimit, po as ajo nuk ndodh. Dhe ulja e kursit këmbimit është duke shkatruar një sektor tjetër që është sektori fason. Është një sektor i cili sot ka 75.000 punonjës që mund të hidhen rrugë, që eksportet po bien dhe industria po bie me 8%. Dhe kush është përgjigja e qeverisë? Cila është përgjigja në kuptimin e ndryshimit të modelit ekonomik të ofertës? Është i vetmi buxhet në 11 vite që deklarohet si buxheti më i madh, që e ka të formalizuar pastrimin e parave sepse bazohet vetëm tek rritja e ndërtimit, sepse nuk ka asnjë sektor tjetër që do e sjellë atë rritje, atë shpërndarje të të mirave ekonomike përveç se ndërtimit. Këto shqetësime, të cilat edhe në emër të grupit partisë, të grupit parlamentar të Partisë Demokratike i kam thënë në vite, që sot te buxheti dalin më reale se kur, këto janë shqetësimet për të cilat kanë nevojë qytetarët. Këtë mesazh kanë nevojë dëgjojnë nga politika. Jo t'i përdorim për foton e radhës e fushatën elektorale të radhës, po të ndërtojmë diçka e cila mbetet. Sa herë që dalim për aksione informaliteti, aq herë dijeni se kanë dështuar. E kanë qenë jo të pakta këto vite, po thuaj se 8. Ashtu do të jetë dhe ky i radhës, sepse nëse ka një faktor që ndikon sot në informalitetin në deklarimin e pagave, është pikërisht struktura e taksave. Kjo strukturë taksash që dëmton shtresën e mesme, që nxit nën deklarimin, dhe kjo strukturë taksash e cila nuk mbështet punën. Gjatë muajve të shkuar, kam folur e debatuar e diskutuar me përfaqësues të ndryshëm shtresës mesme. Ditë të fundit kam qenë me qytetar, me student, për diskutuar se ky proces i integrimit që është në letër, a do të ketë ndonjëherë përfitime për qytetarët, dhe me keqardhje shoh, ndjej, dëgjoj, që pyetja e tyre kryesore është kur do të krijohet mundësia që ne të largohemi? Kur do të jetë procesi i integrimit që ne vetë kemi mundësi që të punojmë në një vend tjetër me këto kualifikime profesionale që kemi? Kur mund të largohemi nga universiteti që diplomat të njëjtësohen? Dhe ajo shpresë që duhet të vinte me këtë proces nuk vjen. Nuk vjen sepse është ky model ekonomik i kapur nga pagduar, kjo ekonomi e kapur në pagduar që nuk po prodhon më për 95% qytetarëve. Dhe këtë duhet ndryshojmë ne, këtë model ekonomik që nuk i çon as shpenzimet e shëndetësisë aty ku duhen, tek onkologjiku me qënë se ishte debati sot, po i çon ke kontratat koncesionare me qënë se ishte debati dje tek komisioni hetimor, që nuk i çon shpenzimet e bujqësisë aty ku duhen, po i çon për të shpërndar si vjen rasti me tolona për fushata elektorale, që nuk i qonë shpenzimet e arsimit aty ku duen, infrastrukturës aty ku duen, i sektorve kryesore aty ku duen, po gjithmonë tek njëjtat duar që kanë kapur ekonominë. Ky model ekonomik duhet marrë fund, unë e di që nuk i vjen fundi me këtë buxhet, e di që nuk është ndryshues ky buxhet për jetën e tyre, që nuk do të sjellë asnjë impakt për asnjë nga grupet që unë përmenda e diskutova sot, ashtu siç nuk kanë sjellë 11 buxhete të shkuara që janë miratuar, po këtë realitet duhet ta ndryshojmë ne. Këtë realitet duhet ta ndryshojmë ne për qytetarët shqiptar duke dhënë një ofertë ekonomike që atyre i thret, ato kanë dëshirë që ta zbatojnë. Kështu që e shoh si një mundësi të jashtëzakonshme për ofertën edhe të Partisë Demokratike, ofertën ekonomike të Partisë Demokratike për ta ndryshuar situatën. Sepse të shpresosh që sot ndryshimi do vi nga ato që e kanë sjellë ekonominë këtë ditë, për mua është miopi. Për shqiptarët, jam e sigur që do e reflektojnë vitin tjetër në zgjedhje, është përsëri e njëjtë. Faleminderit. Zonja Resulaj